Përshëndetje, unë quam Lidiana Tanushi, jam një nxënëse në shkollën Njazi Mastori, klasa 9A. Unë ndihem shumë e lumtur që marr pjesë në aktivitete sportive dhe prindrit e mi janë tepër të lumtur. Uniformat i morëm janë shumë të bukura, shumë sportive dhe ndihem shumë rahat në to. Përshëndetje, unë quam Legjon Kraja, unë përfaqësoj ekipin tim të shkollës Njazi Mastori dhe ndihem shumë i lumtur që jam në ekipin e voleybollit. Prindërit e mi janë shumë të gëzuar dhe më dhurojnë gjithmonë kuraje. Kam një mesazh për gjithë moshatarët e mi të merren gjithmonë me sporte dhe të mos rrinë nëpër telefone. Kemi filluar procesin e shpërndarjes uniformave, jemi në vitin e dytë të projektit të ekipet sportive në shkolla. Jemi në procesin e ndarjes së bazë materiale. Shpërndarja po shkon shumë mirë. Ka një interes shumë të madh nga nxënësit, nga prindrit, komuniteti. Janë bashkuar dhe mosha 8 deri në 10. Kjo është shumë e mirë sepse sporti fillon moshë më të vogël. Fillon që nga mosha, nga kjo moshë 8 deri në 10 vjeç.